Mirjam? Dhe të bukur. Përshëndetje, unë jam Romeo Vesaj, këto janë përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Quni mirë me të këqijat e ti. Direkt në temë për qenë romantik. Për krevat qift, mos më lënë zoti vetëm. Të duash dikë që nuk mund të kesh kur. Në Livje. Patatë shpizë më rogë punë direkën. Të dyja. Të dyja. I shoqëroj bashkë. Këngëtare. E dua. Private. Familje madhe. Nuk bëhet qef me barkun boshme. Të dyja. Të dyja. Nga kush? Mami në qa. Kjo është duhet shkojnë të dyja bashkë. Një partnere që mban erë të mirë duke u dukur mirë. Ta dinë gjithë. Një përshëndetje për gjithë ata që ndoj që në after party në Luanës, që isha dhe unë. Dhe bëni subscribe, sepse nëse nuk bëni subscribe, dikush tjetër do t'a bëj. Kështu që jeti i pari që e bën subscribe.